A jeni gati të bëheni pjesë e sfidës? Mbi 100 shtete dhe më shumë se 800 lojtarë nga mbar bota do të përballen në arenën e madhe. Vendi ku ju do të ndiqeni nga miliona sy në mbar botën. A je gati të ndeshesh për titullin kampion? Mundësia jote e vetme për të përfaqësuar kombëtaren shqiptare erdhi. Kampionati botëror Jashi 2023, Rumani. Regjistrimet filluan.